Kjo është Tirana e zbrazët. Tirana që nuk e keni parë më parë. Ndalimi i qarkullimit të automjeteve për 72 orë ka bushtatisur kryeqytetin. Në rrugë lejohen vetëm mjetet që kanë autorizim. Por kë nuk ka respektuar urdhrin, i është marrë leja i qarkullimit deri në një urdhër të dytë. Mjekët tonë se gjatë kësaj jave do të ketë shtim të rasteve me COVID-19, pasi pritet shpërthimi virusit tek personat që kanë qenë në fazë inkubimi në 14 ditët e fundit. Por jo të gjithë i shqetëson ky paralajmërim. Kamera e CNN ka fiksuar qytetarët të cilët jetojnë një ditë të përditshme të tyre, me shtrëngimeve të duarve, vrapimit apo thjesht një shëtitjeje. Të tjerë i kanë nxjerrë në rrugë një situatë emergjente. Po jemi detyruar të shkojmë sepse kemi nënën vetëm edhe duam të japim diç informacione sa gjëra që kupton. Te unë tash kam ardhur, dua të ikim nesër, vajta që të pyesim policin, më dhan këtë letër, dërgoj ti një email. Po, për gjëra urgjente edhe dalim. Kishte diçka urgjente? Po. Urdhri autoriteteve detyroi mbylljen e qendrave tregtare. Në rrugët e Tiranës gjenë mbyllur edhe pothuaj të gjithë dyqanet e veshjeve. Shumë dyqane ushqimore punojnë normalisht, njësoj si furat e bukës, farmacit, apo dyqanet që tregtojnë fruta perime dhe mish. Unë një lojë si dhe tjerë, unë arën të hapë. Unë shumë marën gati një lojë gati, si dhe dhe sa të një lojë është. Reza, maska nuk mbajnë, ja këto janë kotë fare. Je, pas e bardje kishtë, sot të rëta shi jo, pas. Nuk e pasur? Dy ditë ishte bardje kishtë pak më shumë të janë normalja. Pasaj, shorë kësë pëllë. Biznesi po goditet nga kjo situatë. Për te i dekurajimit, ka prej atyre që para biznesit kanë vendosur të dhurojnë dashuri, sikur se pronari këti dyqani lulesh, që prej mëngjesit të së premtes dhuron buqeta me lule për çdo zonjë që kalon aty pranë. Si gjithë bizneset e tjera, son një goditje të jashtë zakonshme, lule do prishen, do hidhen poshtë dhe detyrimisht, është koha që të mund të dhurojmë lule dhe të dhurojmë pak dashuri. Të kush të mundet? Ndoshta ajo çfarë duhet në këto ditë është pikërisht të dhurojmë dashuri dhe shpresë.